Good evening, everyone, and welcome, a big welcome to everybody, distinguished guests, devoted friends, collaborators, and new attendees. So all of you are welcome here tonight. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të gjithë miq të shquar, shok besnik, bashkëpunëtor, si dhe pjesëmarrës që keni ardhur për herë të parë. I'm delighted again here this evening to greet all of you for the third presentation, an historical presentation of a series of lectures that by a renowned author, Mal Berisha, about Anglo-American personalities that in the past have dedicated part of their lives and work to Albania and its history. So, jam e lumtur që po ju takoj dhe ju përshëndes përsëri në këtë mbrëmje, i cili është prezantimi i tretë i serisë së prezantimeve të përgatitura nga autori i mirënjohur Mal Berisha me tematikën personalitetet anglo-amerikane që në të shkuarën kanë punuar dhe ja kanë dedikuar jetën e tyre Shqipërisë dhe historisë së saj. Our well-known author here is a well-known successful author, but also has an active life dedicated to Albania. And because he has served in many different positions, in many ways, and officially and not, including the one especially as an ambassador, was former ambassador, to the to the United Kingdom of Great Britain and Ireland. This was between 2012, I believe, and 2015. Prezantuesi ynë, zoti Mal Berisha, është jo vetëm një autor i suksesshëm, por ai ka pasur dhe ka një jetë aktive dedikuar Shqipërisë, duke kryer detyra dhe mbajtur pozicione të shumta, përfshirë dhe ato të ambasadorit të Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës në vitet 2012 deri në 2015. Besides being an ex-diplomat, however, Mr. Berisha is also a scholar and has published articles, books, translations, and about the perceptions that Albanians and that foreigners have about Albanians. Is that correct? That's correct. Përveç se një diplomat, zoti Berisha është gjithashtu një studiues dhe ka publikuar artikuj, libra dhe kryer përkthime të librave të cilat kanë të bëjnë me perceptimin e të huajve për popullin shqiptar. The premises in which you are tonight, well, the Vanai Foundations of New York and Tirana, that I created here and have been operating successfully now for 2 years, over 2 years, provide many opportunities to accomplish the goals of the foundations, which is to contribute to the education of Albanians of various ages and state of or levels of life, and while preserving actually the values from Albania's past. Ambientet e fondacionit i Vanaj të New Yorku dhe Tiranës, të cilat i ngrita këtu në Tiranë, kanë kryer dhe vazhdojnë të kryejnë aktivitete të suksesshme që prej 2 viteve të fundit, duke ofruar shumë mundësi për të arritur qëllimin e tyre, që është të kontribuojnë në edukimin e popullit shqiptar të çfarëdo moshe dhe të çfarëdo të kaluare, ndërkohë që ruan vlerat e të shkuarës historike të Shqipërisë. In this context, actually, we are fortunate and grateful to Mr. Berisha, who is a loyal and steadfast contributor in our educational and cultural goals of our foundations. In November and December of last year, he actually already made a presentation about the lives and works of 2 very prominent American of the past. Charles Steffold Erickson was one of them, and Herman Bernstein, and I know some of you already attended these particular lectures. Në këtë kontekst, jemi me fat dhe mirënjohës që kemi zotin Berisha si një bashkëpunëtor, besnik dhe konstant në përmbushjen emisionit ton arsimor dhe kulturor. Në fakt, në nëntor dhe dhjetor të vitit të kaluar, ai ka prezantuar këtu edhe jetën e 2 diplomatëve të shquar amerikan, Charles Steffold Erickson dhe Herman Bernstein. However, today, January 17,
is on the occasion of the 552 anniversary of Skanderbeg's demise. Mr. Berisha is presenting the works of Benjamin Disraeli, who was the Earl of Beaconsfield. He lived between 1804, I believe, and 1881, and he was famous English author of many books and political papers and treaties, as well as British conservative politician. He has served twice as Prime Minister of Great Britain in the late 1800s, and he wrote and originally published this book, Nedrësimi I Skanderit, in 1833. Sot, më 17 janar, me rastin e 552 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, Zoti Berisha prezanton veprën e Benjamin Disraelit, Earl i Beaconsfield, I cili jetoi në vitet 1804 deri 1881. Ai ka qenë një shkrimtar I njohur anglez, autor I më shumë se 20 librave dhe shumë traktateve dhe letrave politike, si dhe një politikan konservator I shquar britanik. Ai shërbeu 2 herë si kryeministër I Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe këtë vepër ai e shkroi dhe e botoi në vitin 1833. This book is first of all a literary work, and it is a deeply romantic nature. Mr. Berisha will tell you more about it, but let me just tell you that it was published at the time when Romanticism as a literary stream was at its peak in Europe at the time. And Romanticism is present in music, in painting, intellectual life, human feelings, and imagination and artistic skill of this particular author. What influenced Disraeli in writing this book is the important factor that in the victorious society and culture of the time, classicism consisted in creating myths of phenomenon or historical figures, or transforming them from the historical truth that they were into mythological universal immortality. Through our national hero, Skanderbeg, he was able to influence the British people at the time. Nalësimi I Iskanderit është pikë së pari një vepër letrare. Natyra e tij është thellësisht romantike. Kur u botua, Evropa në atë kohë ishte në kulmin e lullëzimit të romanticizmit si rrymë letrare. Dhe kjo shfaqet në muzikë, në pikturë, në jetën intelektuale, në ndjenjat humaniste, në imagjinatën dhe mjeshtrinë artistike të autorëve. Një faktor që ka ndikuar tek Disraeli në shkrimin e kësaj vepre është fakti që në kulturën viktoriane, klasicizmi ka të bëjë me mitizimin e një fenomeni apo të një figure historike, apo edhe vetë shndrimin e tyre nga plani I të vërtetës historike në një plan të përjetësisë universale mitologjike. Ai e gjeti pikërisht heroin ton kombëtar për të ndikuar në këtë mënyrë mbi britanikët e kohës së vet. Before I pass the floor to Mr. Berisha, however, I also want to mention another thing, that he holds the title of Knight Commander of Skanderbeg Cordon, that was awarded to him by the President of the Republic of Albania in 2017. Therefore, ladies and gentlemen, here's Mr. Berisha for you. Now. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët. Jam shumë I lumtur, I emocionuar, krenar që kemi një audiencë kaq të mrekullueshme. Ndoshta audienca më e mirë përfaqësuar nga shumë kategori të njerëzve që ndjekin me dëshirë, me respekt, me dashuri historinë e vendit tonë. Në fakt, jo pa qëllim, e lëshoa një pasazh muzike dhe keni dëgjuar kur hyt këtu. Do ta filloj këtë prezantim me dy figura shumë të rëndësishme të cilat kanë krijuar për heroin tonë kombëtar Skanderbeu, I cili sot mbush 552 vjet nga ndarja nga kjo jetë.
Shoh një zotni këtu që qesh, është maestro Disraeli, muzikantit që nuk e shpëton asnjë notë. Kjo muzikë që dëgjuat është vepra e Antonio Vivaldit, kushtuar Skënderbeut. Dhe jo pa qëllim e vonë që ta ilustrojmë këtë mramje. Figura historike e Skënderbeut është aq e madhe për ne sa natyrisht ka kriju brezat tanë të edukuar me patriotizëm e mendjenjën e dashurisë për vendin. Por kur shohim kush ka krijuar për Skënderbeun pastaj, dhe ndalim te këto dy figura që po flasim, e bën atë edhe më të madh. E bën më të madh sepse një kompozitor i madh siç është Vivaldi, që ne dëgjojmë çdo ditë katër stinë dhe me qindra, mos më thënë më shumë vepra të tij, ka në diskotekën e tij, në fonotekën e tij, në partiturat e tij, edhe një vepër për Skënderbeun. Nëse figura e dytë për cilin unë jam këtu sonte është Benjamin Disraeli. Zonja Drita e shpjegoi shumë bukur çfarë profesion Disraeli vet dhe çfarë profesion vepra që ai ka shkruar, lartësimi i Iskanderit për heroin ton kombëtar. Para se të filloj prezantimin, do desha që të falenderoj zonjën Drita edhe këtë fondacion, i cili është një nga xhevahiret e këtij qytetit ton. Historia e ndërtimit të fondacioni është një shkruhet me volume, jo me faqe. Historia e dy intelektualëve shqiptarë që i kanë kushtuar jetën çështjes shqiptare, Martin Ivana Jati, zonjës Drita dhe Mirash Ivana, njëri ish kryetari i gjykatës kasacionit në periudhën e mbretit Zog dhe tjetri ministri më i suksesshëm i edukimit në vendin tonë, të dy me një fatkeqësisht tragjik. Por historia, njerëzit, emrat nuk shuhen dhe mas shumë vitesh, mas një heshtje shumë dekadash, emri i tyre është përtrirë nëpërmjet këtij fondacioni. Dhe unë jam shumë mirënjohës zonjës Drita për mundësinë që më ka dhënë të lektoroj këtu. Dhe e dyta, i falenderoj juve që edhe një pjesë juaj jeni në herën e tretë që vini këtu, ka edhe tjerë që vinë për herë të parë. Kjo në fakt e zbukuron jo vetëm audiencën që është plot, jo vetëm fondacionin, por edhe rritat e dëshirën e njerëzve për të mësuar sa më shumë për gjëra që janë me të vërtet për të admiruar në vendin tonë. E vuna këtë pamje të Vivaldit thjesht për ta lidhur herë me muzikën e tij, e cila është një muzikë shumë e bukur dhe është përdorur për themelimin e operës, një nga operat e Firenzës në 1717, për nuk që shumë gabim. Tani të dhidhemi tek libri për cilin jemi këtu sonte. Në kohën kur punoja në Britaninë e Madhe, një ndër detyrat që duhet ta ketë çdo njeri që e merr atë post atje, dhe këtu kam shumë ambasadorë sonte këtu që kanë shërbyer në vende të rëndësishme, është që të eksplorosh ato pikat e kontaktit të vendit prej nga shkon një postuar atje dhe çfarë gjen aty. Dhe ajo që në Britani gjen mund të jetë një ndër minirat, si më thënë, më të pasura nga çdo vend tjetër i botës ku ne postohemi. Dhe natyrisht nuk mund të shpëtonte syrit tim Benjamin Disraeli, i cili kishte shkruar një vepër me emrin The Rise of Iskander, ose në shqip, unë e kam përkthuar pak ngegnisht, Naltësimi i Iskanderit. Ai ishte një libër i cili është botu në mbi 38 herë, gjendet pothuajse në gjithë bibliotekat elektronike të universiteteve të mëdha të botës. Është një libër i cili është shkruar në vitin 1833 dhe për ne shqiptarët ka një rëndësi të posaçme, sepse është vetëm 2-3 vjet përpara se sa Jeronim Derada shkruante Milosaun. Pra deri në atë kohë shqiptarët nuk kishin një libër shkruar të plot në gjuhën shqipe përveç Mesharit, i cili është një libër fetar. Dhe dalja në dritë e këtij libri në atë kohë dhe momenti kur shqiptarët po zgjoheshin, në fakt aty në ju duhesh një fener, një ndëshues i madh i cili ju hapte atyre dritën për të kundërshtuar atë regjim obskur që i mante prej shekujsh nën vete dhe të kishin, si me thënë, një figurë me cilin të identifikoheshin. Por nuk ishte vetëm për shqiptarët figura Skënderbeut si figurë identitimi.
identifikimi. Duket që Skënderbeu frymëzonte edhe popujt e mëdhej, siç është populli anglez. Gjatë periudhës që punova atje, në fakt, kam bërë një eksplorim ose një kërkim, i cili më duket se në mënyrë të natyrshme na çon tek Benjamin Disraeli. Edhe konstatoj që udhëtari i parë britanik që ka udhëtuar në troje shqiptare nga Shkupi në Kosovë, ky udhëtar ka udhëtuar nga Shkupi në Kosovë, quhet Eduard Branda, është i vitit 1669. Është Lady Mary Mongan në 1717. Është John Hobhouse, i cili ka udhëtuar bashkë me Lord Byronin në 1809. Është Henry Holland, i cili ka udhëtuar në vitin 1812. Është Thomas Hughes në 1813. Është David Urquhart i 1831. Është Robert Curzon i 1834. Është James Henry Skene 1848. Është Edmund Spencer 1850. Është William Winsfield 1853. Është George Finley 1861. Edward Frederick Knight 1878. Fanny Blunt 1878. Henry Brailsford 1903. Sir Robert Graves 1912. Duncan Armstrong 1914. Norman Douglas 1915 dhe George Phillips pak më vonë. Të gjithë këta emra përbëjnë atë listën ose arsenalin njerëzor të një kombi i cili në fakt ka tregu më shumë interes se çdo popull tjetër ndaj shqiptarëve. Dhe nuk ka në paktën, unë nuk e them me kompetencë, por mendoj që nuk ka asnjë popull tjetër, mik ose për një periudhë kohe kundërshtarë joni, të cilët ketë më shumë njerëz, më shumë intelektual, të cilët kanë udhëtuar kaq shumë nëpër Shqipëri, kanë shkruar kaq bukur dhe kanë lënë vepra mbrapa. Të gjithë emrat që unë përmenda janë intelektual, shkrimtar, artist, piktor, të cilët arkitekt, të cilët kanë udhëtuar nëpër Shqipëri dhe kanë shkruar vepra për ne shqiptarë. Dhe veprat e tyre sot janë të koleksionuara shumë mirë në British Library në Londër dhe po ashtu në duart e një koleksioniste të famshme, Patricia Nuge, e cila është një ndër anëtarët më aktive të asaj që quhet shoqata anglo-shqiptare formuar nga Aubrey Herbert. Por këtu në skenë do të shikoni për Skënderbeun një libër shumë të rrallë, fotografinë e kopertinës e një libri shumë të rrallë, i botuar në vitin 1603 dhe i botuar 1610 nga një autor i quajtur Richard Knowles. Është një profesor i Oxfordit, i cili ka shkruar një histori për Turqinë që nga sultani i parë deri në sultanin kur ai ka qenë gjallë 1603-shin, dhe që libri është me 3500 faqe, një libër me një letër të hollë që i thonë me cip qepe, në anglisht i thonë cip qepe, dhe gërmat janë shumë të vogla. Por në këtë libër brenda tij ka historinë e Skënderbeut dhe të gjithë mbretërve evropian, të cilët kanë jetuar në periudhën e sultanëve turq dhe konfliktet midis sultanatit turk, perandorisë turke me mbretëritë evropiane perëndimore. Ndërto, ai ka vënë edhe 280 faqe shkrime rreth Skënderbeut, si u mor peng, si u vra familja e kastriotëve, si defektoi Skënderbeu nga ushtria turke, si erdhi mori drejtimin në Kruj dhe si e shiroi Shqipërinë për 25 vjet. Pra kjo është një nga autorët të cilët ka lënë një trashëgimi të jashtëzakonshme. Ky libër ende nuk kam pa që të jetë përkthyer, por së shpejti besoj që do të jetë në duart e lexuesve. Në 1804 është William Martin Lake. Ky ka qenë ambasador në Greqi dhe ka për shkak të padrejësive që i bëshin kombit shqiptar. Ai ka kushtuar kombit shqiptar duke lënë edhe pozitën që kishte. Ai ishte një topograf, diplomat në fakt, dhe ka shkruar udhime në Greqinë veriore dhe ka botuar atë në vitin 1835. I bën ta ketë botuar 2 vjet mas librit të Benjamin Disraelit. Shohim këtu në një portret original të bukur të Lordit Byron, i cili erdhi në Shqipëri dhe për Lordin Byron nuk ka nevojë me fol sepse ne gjithë po thuajse e dim, po kështu kemi edhe Eduard Lirin, i cili e ka vizituar më shumë se një herë Shqipërinë, edhe në Tiranë ka pikturuar, edhe në Shkup ka pikturuar, edhe në Berat ka pikturuar, dhe veprat e tij tashmë janë të njohura.
Por ka emra të tjerë të cilët ne nuk kemi dëgjuar ndonjëherë se kanë qenë në Shqipëri. Për shembull është Charles Kokoreu. Në Londër, unë besoj shumë për jush kanë qenë në Londër, kanë pa që ka 2 katedrale shumë të mëdha. Është Westminster Abbey ose ajo abacia dhe është edhe katedralja e Shëmpalit. Katedralja e Shëmpalit është një nga mrekullitë arkitektonike të botës. Këtë e ka bë arkitekti Charles Kokorel, i cili ka qenë në Shqipëri dhe ka kaluar një periudhë gjatë duke marrë shënime dhe ka shkruar një libër për Shqipërinë. Është Henry Tozer, edhe ky po ashtu, një nga udhëtarët tjerë shumë të famshëm dhe intelektual shumë i shquar i Britanisë Madhe, i cili ka kaluar nëpër Shqipëri. Ky që shihni këtu quhet Arthur Kavanagh. Kavanagh emën shumë i njohur, besoj e keni pasur në CNN para një 6-7 muajsh, një gjykatës amerikan. Është udhëtari më fantastik, më i çuditshëm dhe më genial i historisë njerëzimit të gjitha kohërave. Ishte një njeri i cili kishte lind i gjymtum, pa kam pa dur, nuk kishte as kam as dur. Por është një nga udhëtarët më të mëdhenj të botës. Duke qenë biri një familje të pasur, i kishin realizuar një lloj shale kali të tillë që e manin kështu vertikal, por duhet ta vente dikush në kal dhe ai ka udhëtuar dhe midis udhëtimeve të famshme që ka bën nëpër Greqi, në Ballkan, ka udhëtuar dhe ka ndajt disa muaj në Butrind dhe ka shkruar një libër i cili gjendet në librarinë angleze, British Library, me titull Zogjtë e Butrindit. Po kështu është një udhëtar tjetër, Arthur Evans, shumë i njoftun, i cili thotë gjenia e hollë shqiptare di si të vendosë interesat e tij përpara fesë. Nuk kam marrë vetëm një citat thjesht nga libri i tij, po libri i tij është i mushur me plot konsiderata për ne. Ky që shihni është Harry Hutchinson. Ky në fakt është i vonë, por ka një element të jetës tij që është nga më kuptim plotët në historinë e një njeriu. Ka qenë me misionet angleze në Shqipëri dhe ka qenë anëtari i shoqatës anglo-shqiptare. Në momentin e vdekjes, para se vdiste, ka lënë një amanet. Duat me varrosni duke me vendosur flamurin shqiptar mbi arkivor bashkë në dheje, për të futur në dheje. Është një nga gjërat më emocionale që mund dëgjojë njeriu, që një huaj, aq shumë e ka dashur Shqipërinë sa edhe në dheje ka dashur futet me flamurin shqiptar. Nësa ky është Aubrey Herbert, njeriu i cili kushtoi jetën në Shqipërisë. Ky është afru kunor e mbretit të Shqipërisë në vitin 1923 me vullnetin e Fanolit dhe Tamet Zogut para se sa të futesh në një konflikt të madh. Është një njeri i cili po i përmend shumë shkurt kontributin e tij. Ka prit Ismail Qemalin me datën 1 maj të vitit 1913 në Londër. Ka prit Isa Buletinin. Ka krijuar shoqatën anglo-shqiptare për ta ndihmuar delegacionin shqiptar që ta paraqiste çështjen shqiptare sa më mirë përpara fuqive të huaja. Dhe jo më pak se aq, ka lobuar që Shqipëria pas konferencës paqes në Paris të bëhej antare e Ligës Kombeve. Shqipëria është antare numër 42 i Ligës Kombeve, bazuar në lobimin e Aubrey Herbertit me Lordin Robert Cecil, me historianin Fisher dhe me Lordin Balfour. Për Mary Edith Durham është tepër me fol, sepse ne të gjithë e dim, Kralisën e Maleve, ata që ka shkruar aq shumë libra, por janë edhe 2-3 zonja tjera shumë të cilën ne na habitin në kohën e vështirësive aq të mëdha që kishte Shqipëria. Një ndër to është Margaret Hasluk, e cila ka jetuar 13 vjet në Shqipërinë e Elbasan, ishte edhe mikesha Lef Nosit, njëri nga nënshkruesit e dokumentit të pavarësisë së Shqipërisë, i cili për fat keq në vitin 1945 u ekzekutua dhe ajo, pasi i bëri një letër Enver Hoxhës për t'i dhënë falje, Enver Hoxha nuk e fali, u ekzekutua dhe kjo thuhet se ka vdek nga marazi i dhimbjes që shkaktoi vdekja e mikut vet Lef Nosi. Këto janë 2 zonja të cilat janë kontesha. Kjo është kontesha Carnarvon, e cila është mama e Aubrey Herbert dhe pas kur Aubrey Herbert ndroi jetë në çastin e vdekjes, i ka thënë, unë po vdes, por do të le amanet Shqipërinë. Dhe kjo zonjë, e ama Aubrey Herbertit, erdhi në Shqipëri në vitin 1926, ngriti fondacionin antimalarit Rockefellerit dhe me qenë se i vllai i saj ishte ambasadori britanisë madhe në Washington, ajo pati mundësi të takohet vetëm me Rockefellerin. Dhe Rockefelleri i dha një fond shumë të madh me cilin është luftuar për vitet tana malaria në Shqipëri.
nësa në krah është Meri, shoqja e Obri Herbert, dhe cila jo bashkë me vjerën e vetë kanë ardhur dhe kanë kontribuar në Shqipëri. E bane i kalim në histori për të treguar një figurë shumë të ndritur, Noel Malcolmin. Ky është një nga njerëzit kontemporanë bashkëkohor të tanë, i cili vazhdon dhe shkruan. Ka shkruar librin Historia e shkurtër për Kosovën dhe Agjentët e Perandërisë. Në librin Agjentët e Perandërisë, me 2 fjalë shumë shkurtra, janë 2 vëllezër të krishterë nga Ulqini, të cilët në kohën e Perandërisë osmane ndahen në 2 pjesë, njëri shkon drejt Venedikut dhe tjetri drejt Stambollit, dhe në një moment caktuar ndeshën në një betejë afër ishullit Qipros dhe njëri nga ata ngelet i vdekur 100 metra larg vëllait vet. Konkluzioni i gjithë librit është që Perandëria osmane e çau atë popullsinë shqiptare, e shkatroi deri në atë masat të ndesheshin për interese 2 perandërive tjera, por në fund thotë, nëse do të bëjë çfarë do lloj pune dhe biznesi me Perandërinë osmane, duhet patjetër të kishte një të njohur shqiptar, për ndryshe nuk do të bëjë dot asnjë punë me Perandërinë. Tani dalim tek Benjamin Disraeli. E bëra këtë në pak hyrje gjatë, po më pëlqen të vim, si më thënë, crescendo tek ajo pika ku ne do flasim sonte. Benjamin Disraeli është i biri një familje me origjinë hebraike nga veriu i Italisë, por në moshën 12 vjeçare, i ati ka pas një konflikt me sinagogën dhe me komunitetin hebraik ku ishte në Londër dhe u konvertu, siç ndodh shumë rrallë midis hebrejve, nga hebre në një të krishterë anglikan, protestant. Kjo në fakt mund të ketë qenë edhe bekimi për Benjamin Disraelin e ri, sepse Anglia megjithëse është një vend shumë tolerant dhe një vend i vlerave të mëdha demokratike, i tolerancës ndëretnike e tjerë, prapse deri në vitin 1858 nuk lejonte asnjë hebre që të konkurronte për asnjë lloj zyre publike, nuk mund të zgjidhesh as në lagje, as në bashki, as në komunë, as në qytet. Pra kishte një lloj antisemitizmi të fshehtë, ndoshta jo nga ato format e egra brutale të antisemitizmit që shohim sot, por prapse ishte një pengesë shumë e madhe por Benjamin Disraeli, duke qenë se u konvertu nga një hebre në një anglikan, ju dha mundësia që të ecte në jetën politike. Por përpara se sa ai të ishte një politikan, u bë një intelektual. Në moshën e tij të re, ishte si një mod që intelektualët të cilët shifnin se premtojnë shumë për të marrë me letërsi, me art, me pikturë, duhet bënin udhëtime në vende egzotike. Dhe nga vendet më egzotike të asaj kohe ishte lindja mesme, kryesisht Greqia, edhe në Greqi shquhej Janina për shkak edhe të historisë Alipashës, më falni. Dhe në vitin 1830, Benjamin Disraeli, me një sponsorizim të tjati që ishte goxha i pasur, vjen dhe qëndron gati 1 vit në Janin. Qëndrimi i tij në Janin është ndoshta momenti kur ai u njoh me shqiptarët, edhe është një moment reflektimi në jetën e tij. Ai i shkruaj një letër teatrit nga Janina, kur sapo ka arritur dhe i thot: "Fani, i shtreti im baba, i shkrova Ralfit nga Malta, ndërsa juve nga Korfuzi. Të përmenda në letër se kishe një mundësi që t'i bëja vizit vezirit madh në vendodhin e tij në Janin, kryeqyteti i Shqipërisë." Pra, vini re, e përmend Janinën si kryeqyteti i Shqipërisë. Mëngjesin tjetër bëm një vizitë te guvernatori Kalobej, i cili një herë një kohë kishte qenë më i pasur i vendit, ndërsa tani ai është njëri prej fisnikëve më të fuqishëm shqiptar. Dhe me të kostumet shqiptare janë pambarimisht të larmishme në kombinacionet e tyre. Pastaj shkruan një letër tjetër. Për një javë isha dëshmitare një skene që përmendte gjithçka që ka një natë arabe, procesione, veshje, kortezhe, kalorësish me karvane, me deve, shiheshin çdo ditë. Çdo mëngjes ne bënim vizita, merrim pjesë në aktivitete, shijonim me mbëlsira, çdo natë kërcimtarët dhe këngëtarët dërgoheshin tek vendqëndrimi ynë, si dhe i disa pashallarëve. Kjo është kopertina e librit. Dhe ky libër, thash, është botu shumë herë. Unë kam arrit të kap 4
kopertina të librit, të cilat i keni në ekran. Benjamin Disraeli shquhet për veprat e tij si eseist, si politikan, polemist dhe burr shteti. Përveç në alësimit i Skanderit, cilin ka botuar në vitin 1833, ai ka shkruar edhe shumë të tjera, ndër to janë Vivian Grey, Udhëtimi i kapitenit Papanila, Duka i ri, Kantarini, Fleming e tjerë, të cilat unë nuk po e lexoj, por që janë një seri librash dhe që përbëjnë atë, si më thënë, shtratin intelektual të këtij politikanit të ardhshëm. Deri në këtë moment ai është thjesht një njeri i cili udhëton, shkruan dhe përgatit vetin intelektualisht për një fazë tjetër të jetës së vet. Ai është një ndër njerëzit që ka më shumë citate, por unë kam veçuar se onte disa prej tyre. Në një prej tyre ai thotë, 3 shtyllat e të mësuarit janë përvoja, vujtja dhe studimi. Nëse po të ulemi të mendojmë, përvoja, vujtja dhe studimi. Universiteti duhet të jetë vendi i dritës, i lirisë dhe i të mësuarit. Për ne shqiptarët është shumë aktuale sot. Si rregull i përgjithshëm, njeriu më i suksesshëm është ai që zotron më shumë dije. Fuqia e një kombi varet nga forca e grave, të cilat qëndrojnë pas burrave. Zelli është mama e fatbardhësisë. Në historinë e botës nuk është vetëm Disraeli që është një politikan i madh, janë edhe politikanë tjerë. Për shembull, Churchilli është nobelist i paqes, po një nga politikanë më të famshëm i letërsisë. Eceviti i Turqisë ishte, para se sa të bëhej kryeministër, që pushtoi edhe Kiprin, ishte një intelektual që shkruante libra. Carter i Amerikës ka qenë poet. Vaslavi i Çekisë ishte një shkrimtar disident. Po meqense po flasim për shkrimtarë që bëhen politikan, kemi këtu në sallë sonte ish-ministrin tonë të jashtëm, i cili ishte poet dhe shkrimtar para se të bëjë ambasador dhe ministër, zoti Mustafaj. Tani, libri, 2 fjalë për librin. Çfarë është libri Nalësimi i Skanderit? Në fakt është një fabul, një vepër artistike e frymëzuar nga figura e Skënderbeut, por që në rrethonat kur është shkruar ai, ka qenë ajo letërsia angleze në përgjithësi ishte në atë shtratin e letërsisë evropiane të romantizmit dhe sidomos të prirjeve viktoriane, e cila është një klasicizëm viktorian, quhet ai që kishte në fakt një lloj, nuk mund të them provisi, po një lloj kështu admirimi të thellë ndaj letërsisë vjetër greke. Dhe nëse në Britaninë e Madhe, në Anglinë atko duhet të ishte një njeri i shquar, domosdo duhet të dije shumë mirë letërsinë greke. Dhe vetë Benjamin Disraeli kur e nis veprën, e nis me një etyd shumë interesant ku Skënderbeu i veshur me një fustanell, të cilën ai thotë që në hyrje e gjen të veshur tek gjithë shqiptarët, zbret shkallëve të Akropolit në Athinë për të takuar një shokun e vet me cilin ishte përgatitur në periudhat e studimeve në ushtri, Nikeasin, edhe pasi zbret, autori thot, po zbriste një njeri, thot, i cili megjithëse në pamje nuk ishte asgjë të përbashkët me këtë pamje klasike të arkitekturës greke, ai prapse nuk ndjej huaj, sepse ishte i veshur me një fustanell shqiptare. Dhe pasi takon mikun e vet Nikeas, i thot që erdha me të taku sepse unë kam vendosur të ballafaqohem me fatin tim. Dhe që sot fati im ndryshon. Ai ka lënë çdo lloj privilegji që i afronte qenia e tij si general i fuqishëm, i fortë, i sprovuar i ushtrisë turke dhe që ishte shumë i afërt me sultanin. Dhe nga Athina i thotë ne do shihemi diku tjetër dhe skena e dytë e librit na çon në malin Hemus në Bullgari, ku forcat e Janush Huniadit janë bërë gati për të fshirë otomanët nga Rumelia, nga pjesa evropiane e perandorisë turke të asaj kohe. Ai, autori ka treguar me ngjyrë artistike, por edhe historia përgjithsisht aty qëndron që Skënderbeu në mënyrë të fshehtë shkoi u taku me Janush Huniadin, bën një marrëveshje bashkë dhe të nesër në kohën kur do të ndesheshin dy ushtrit, Skënderbeu e orientoi ushtrinë turke në atë mënyrë që fitore të ishte Janush Huniadit, por në çastin kur fut në shatorën e Janush Huniadit, Huniadi kishte vetëm një person pranë, dhe kjo ishte vajza vet Iduna. Skënderbeu
vetëm sa i prek dorën i Dunës, bën atë marrëveshjen me Janosh Hunyadin dhe të nesën bëhet beteja, pas betejës merr kalorësit e vet dhe vjen në Kruj. Dhe në Kruj ai e përshkruan shumë bukur ardhin në Kruj, thot një qytet i bardhë që dukej nga fushat, por sa i shtrieshin zabelet mëdhaja me ulli, tamam siç e duam në Kruj në fakt, ashtu siç e kemi bërë. Dhe Threta, ja tek është Kruja, këte vende kishin parë tanë e banë për ne, jo për turqit, dhe e merr Krujën në kalan e Krujës, me atë trukun e bukur që e dim edhe nga historia, që kishte marrë me vete fermanin e sultanit, të cilin e nënshkroi më këmsi sultani në betejën e Hemusit. Mas një muaj vjen në Petrel, përmenden me emra Petrela dhe vend Kalishta, vendet ku sot janë me të njëjtat emërtime, dhe pas një muaj, kur kthehet në kalan e Krujës, pasi kishte bërë një tur në për zonat e shqiruara, i vjen një korrier i cili i thot që i Duna, vajza Janosh Hunyadit, është marrë peng dhe është e burgosur në Adrianopoj, në Edirnen e sotshme, aty ka qenë sultanatit në atë kohë. Deri këtu, ngjarja është e bazuar në histori. Por nga ky moment e mbrapa, ngjarja është një fiction, është një krijesë e bukur që ka dy vija paralele dashurie. Njëra është e Nikeasit, miku i tij grek, i cili ka ardhur nga Greqia për të festuar bashkë me Skënderbeun në kalan e Krujës, por në momentin kur merret vesh i Duna është e marrë peng, Nikeasi greku është aq i tronditur sepse ai kishte pas në kohën kur ka studiuar në oborrin e Transilvanisë të Janosh Hunyadit, ai kishte pas një idil dashurie për Idunën. Gjithë pjesa tjetër e librit është Skënderbeu lartësohet aq shumë moralisht sa shkon, lën gjithçka, e vën në komandën e njerëzve të besuar në Shqipëri, shkon në Edirne, i maskuar, arrin që ta nxjerr vajzën nga rrethimi, nga pengmarrja, i lën bashkë me Nikeasin. Nikeasi kërkon që të bëheshe i shoqe asaj, ajo nuk ishte asnjë lloj, si më thënë, emocioni ndaj tij dhe përfundimisht gjithë ngjarja mbyllet në kalan e Krujës ku vjen Janosh Hunyadi dhe i afron dorën e vajzës vet Skënderbeut. Kjo është një prallë e bukur, por është e shkruar me shumë dashuri nga autori. Tash cili është konteksti letrar? Novela është pikëparë një vepër letrare. Natyra e saj është thellësisht romantike dhe nuk kishte si të ishte ndryshe, pasi në kohën e botimit Europa ishte në kulmin e vluzimit romantizmit si rrymë letrare. Kjo është faqe edhe në muzikë, në pikturë, në jetën intelektuale e tjera. Pra kjo është në fakt ajo çfarë na afron kjo vepër. Në momentet kur vjen Skënderbeu në Kruj, e pasqyron shumë bukur, qyteti ishte nën atë zinë e pushtimit osman, nuk ishte asnjë lloj shpresë, ky vjen shumë pa pritmas dhe kur futen në qytet dhe merret vesh e ka marrë çesat e Kalas, në qytet shpërthen një gëzim i madh, e ka përshkruar shumë bukur marrjen e Kalas e tjerë. Për këtë libër ka shumë studiues, të cilët kanë folur rreth veprës në mënyra të ndryshme, kuptohet, secili sipas kanë vështrimit, por autori që e ka studiuar më mirë këtë vepër quhet Andres Dineko dhe është në Universitetin e Varshavës në Poloni, është i përkthyesi i madh i anglishtes në gjuhën polonishte dhe ai ka bërë këtë konstatim për librin. Është lehtësisht e kuptueshme se subjekti i këtij libri është bazuar në jetën e prisit të krishterët shqiptar Skënderbeg, i cili drejtoi me sukses rezistencën kundër zgjedhjes otomane nga viti 1440 e më pas. Shqipëria dhe ikona e saj kombëtare Skënderbeut u popularizua në fillim letërsisë angleze për Lordit Byron në poemën e tij të famshme Pelegrinazhi i Childe Haroldit 1812-18. Byroni vajti në Shqipëri në vitin 809 dhe kur iku me një përshtypje të jashtëzakonshme të cilën e përjetësoi në ato vargje. Botimi i kësaj vepre pati një rëndësi të veçantë pasi shënon një trajtim letrar të temës së Skënderbeut në prozën angleze. Nxjerrja në dritë në gjuhën shqipe e kësaj vepre plotësoi dijet tona për heroin ton dhe tregoi se sa shumë e kanë admiruar të huajt atë, madje edhe figura të tilla të shquara të njerëzimit si kjo e Disraelit. Cilat janë personazhet historike të artistike? Është Iduna, vajza e Janosh Hunyadit, Nikeasi, është një emër anonim grek, princi i Athinës, të cilët gjendet thujse në çdo faqe të librit,
Në sfondin historik përmendet Sultan Murati II, pengmarrësi i djemve të Gjon Kastriotit dhe adaptuesi më të vogël i tyre Gjergjit apo Skënderbeut, si dhe personazhe të tjera plotësuese në skenë janë kryeunuku i princit, Mohamedi, Kaflis, Eremiti, Prifti Kozma e tjerë. Dinjekos thot, Nëlsimi i Skanderit është një prallë e dashurisë, luftës dhe patriotizmit, në të cilën një hero është portretizuar si një zot. Veprën e Çajl Haroldit ne e dim që të gjithë, por unë kam hjek një fragment shumë shkurtër ku ai thotë Shqipëri ku lindi Iskanderi, këngë e rinisë, fanari të urdhëve, dhe Iskanderi tjetër që i dërmoi për herë armiqt me kordën e tij krashnike, Shqipëri, lejom të kthej sytë e mi mbi ty o nënë rrebt burrash të egër. Tu kam një fotografi të Kalas Krujës, kjo është Kalaja Petrelës, ku Skënderbeu vjen është i përmendur në libër. Kjo mendohet të jetë Kalaja Kalishtes. Unë pozicionin gjeografik të kësaj kalaje të këtij vendit Kalishtes nuk e di, po diku duhet të jetë në Dibrë, sepse edhe në libër distancat që i jep Disraeli midis kështjellave dhe ngjarjeve mund të çojnë deri aty. Në Londër është e përmendën edhe më parë një zonjë quhet Patrisa Nuzh, e cila ka një koleksion të jashtëzakonshëm me librat e Skënderbeut dhe që në fakt i bën nder. Ai ka hapur ekspozitat e saj në Londër, në Tiranë, në Barcelonë, në Madrid, në Prishtinë, në Rom, në Vatikan, në shumë qendra të botës dhe është një koleksion i cili në fakt e bën figurën e Skënderbeut një figurë shumë të njohur. Gjatë periudhës që kam punuar në Londër, nuk rritet pa e përmend, ne vendosim në atë kohë dhe bustin e Skënderbeut, ja ku është këtu në fotografi, dy fotografi të bustit. Këtu kam edhe autorin e veprës, Krashnik Xhiku është në sallë, ai që e ka skalit të vepër dhe që qëndron shumë bukur në Londër, qëndron në një nga zonat më të bukura të Londrës, ata që kanë pa filmin Notting Hill me Julia Roberts, me siguri ju kujtohet se sa vend i bukur është aty. Aty qëndron edhe Skënderbeu jonë. Nëse një kopje e këtij busti, por jo në gizë, po në bronz, gjendet në fshatin Mund Xhufuni, në rajonin Molise, ku bashkë me ambasadorin Ceka dhe me dy zonjat tona, keni fotografin këtu, kemi shku dhe kemi vendosur në vitin 2013, në verën e vitit 2013, dhe aty qëndron profesori sapo më tha që pas ka shku e ka vizitua dhe unë akoma s'kam shku, po nuk e lëm pa shku njëherë bashkë atje. Biografet e tij më të famshëm, ekzistojnë 7 libra me mbi 600 faqe lidhur me biografinë e Benjamin Disraelit, por 2 prej tyre të cilët unë i kisha më për zemër janë Douglas Hurd edhe Robert Blake. Douglas Hurd, për ne që i marr pak me punët e fillimit të lëvizjes demokratike në Shqipëri, na kujtohet ka qenë edhe sekretari i shtetit për punët e jashtme ose ministri i jashtëm në kabinetin e Margaret Thatcherit, nësa Blake është një nga autorët më të mëdhenj të biografive. Duhet ju sjell në momentin tuaj 2 regjana shumë të bukura nga Benjamin Disraeli. Në kolazhin e thënieve ose të si të them proverbave politike të Benjamin Disraelit numërohet 82. Ka duhet të ketë në Britaninë e Madhe një lloj vlerësimi të thënieve të bukura që mbeten për të cituar nga pasardhësit. Dhe ata kanë kështu një lloj renditje të njerëzve që kanë thënie më shumë në historinë e politikës britanike. Benjamin Disraeli është i pari me 82 të tilla, i ndjekur nga njëri shumë i famshëm, por gjysa e këtij, që është Winston Churchill me 40. Ai thotë, dallimi midis një fatkeqësie dhe një gjëme është ky. Nëse Gladstone, kundërshtari i tij politik, kjo vlen për politikanët tanë. Nëse Gladstone bie në lumin tamiz, kjo do të jetë një fatkeqësi. Por nëse dikush e nxjerr atë prej ujit, kjo është një gjam. Në polemikat e tyre të famshme, edhe unë kam pas rastin të jem brenda Parlamentit Britanik, po ne i shohim BBC ato përplasjet e tyre sa janë shumë teatrale, por kur ngrihet kryeministri e kundërshton lideri i opozitës dhe anasjell. Ai shkon kështu si një dialog që me gjithë emocionet që shkakton ka dhe shumë humor brenda. Po, nga që Benjamin Disraeli është shumë i zgjuar dhe ai kundërshtari vet ishte më i madh në moshë, në Parlamentin Britanik, Gladstone, që ishte lideri i laboristëve, quhej
GOM, në anglisht GOM, në shqipi themi GOM. Në anglisht thonë Grand Old Man, ose plaku i madh i vjetër. Plaku i vjetër. Edhe gjithë i thrisin shumë me simpati, se ishe burri i vjetër. Por Disraeli e merr dhe transporton fjalën GOM, GOM, nga plaku i vjetër në fatkesin më të madhe që ka, është gabimi më i madh i Zotit. Zoti ka bërë gabim më të madh që ka dhënë jetë Gladstone. Ato polemikat e famshme angleze. Ka dhe sa thënie të tjera, zgjelli është më me fatbarësisë, njerëzit e zgjedhshëm janë fatbardhë, tash i punojnë shumë. Veprimi mund të mos e sjell për herë lumturinë, por nuk ka lumturi pa vepruar. Është shumë po. Unë jam i përgatitur, thot ai, për më të keqen, por shpresoj gjithmonë për më të mirën. Sekreti i arritjes së suksesit është që të jesh gati ta kapësh mundësinë sapo ajo të çfaqet. Ekzistojnë 3 lloje gënjeshtrash, thot ai, nuk e di sa është e vërtetë kjo vajzë. Është gënjeshtra, ka gënjeshtrat neveritshme, ka dhe statistika. Në një prej njerëzve që ka punuar në qeveri nuk e di se janë statistika. Po. Gjëja më e mirë që mund t'i bëni një miku nuk është të ndash pasurinë me të, por t'i tregosh atij ato që ka. Anglezët ata amerikanët e kanë transformuar këtë, i thonë që mos e mëso tjetrin se si të haj një peshk, po mësoje si të zej peshk. Vepra mbyllet në këtë mënyrë. Masi ka ardhur Skënderbeu në Kruj, është kthyer edhe me Idunën, me Janosh Hunjadin, Shqipëria është liru, edhe njerëzit janë atë delirin e fitores, i thot një nga pleqët e Krujës, i thot, je ti zotëri i lartë arsyeja përse e pirje fitoi lirinë, tha një pris i vjetër duke ju drejtuar Iskanderit. Është ndjenja e ekzistencës tënde kombëtare dhe përkatësia jote e shenjtë fetare që e solli këtë ditë. Krejt çfarë na duhet të bëjmë tani është t'i ruajmë këto vlera. Në të vërtetë nuk shoh mënyrë tjetër për t'i ruajtur ato dhe këtë vend të bekuar veç se duke ju rivendosur ju në fronin e stërgjyshurve tuaj. Prandaj unë bëra rast. Zot ruaj Iskanderin, mbretin e Epirit, dhe të gjithë njerëzit bërhiten me një se. Zot ruaj mbretin ton, Zot ruaj Iskanderin, mbretin e Epirit. Unë këtu e mbyll këtu. Ju falenderoj me zemër për vëmendjen dhe praninë tuaj këtu. Nëse dikush ka ndonjë pyetje, ka njerëz që e dinë historinë 1 milion herë më mirë se unë, të cilët mund të thonë një fjalë, edhe do të ishin shumë mirë pritur. Kemi në Vilanikën këtu, Enver Bytyçi, kemi plot shok. Duhet të falenderoj gjithë ambasadorët e Këshillit Ambasadorëve Shqiptar që janë këtu sonte, zotin Ceka, Benin, ku e kam Benin, Spartakun, zotin Spau që vjen nga kuarteri i Partisë Demokratike sonte këtu, krijues. Përshëndetje të gjithëve. Takuam para disa ditësh me Malin dhe më njoftoi për këtë datë të shënuar. 17 janari është një datë të shënuar për gjithë shqiptarët kudo që janë. Brenda Shqipërisë tonë, të vogël, jashtë kufive edhe kudo që janë në mbar botën, se tashmë nuk kemi vend në botë që nuk gjejmë një shqiptar, një bashkëdhetarin tonë. I thash që do të them 2 fjalë për këtë personazh të jashtëzakonshëm që realisht edhe unë nuk e dija që ka shkruar një libër të tillë, i cili nuk është një libër historik, por ka edhe letërsim brenda, Mali na e shpjegoi. Takimi i parë i imi me këtë personalitet jashtëzakonshëm të politikës, letërsisë, të artit, apo të, po themi, të Europës të shekullit të 19, ka qenë shumë vite përpara në përvjetorin e pavarësisë të 1982-shit. Unë kam punuar për shumë vite në institucionin ku ruhet kujtesa kombëtare, i cili është arkivi shtetëror qendror apo arkivi historik. Është një institucion unikal në Shqipëri, nuk ka të dytë si ai. Duke punuar për të bërë një ekspozit për këtë përvjetor të 82-shit, unë ndeshëm në një dokument që realisht na bëri shumë përshtypje. Unë e diplomuar në histori, nuk e kisha parë kur një memorandum
të jashtëzakonshëm, do të thoya është një traktat politik, diplomatik, mund t'i themi mund t'i vëmë emra të ndryshëm, prej gati 14 faqesh kështu në daktilografim, origjinali, një kopje originalit, ruhet në këtë arkiv. Nuk dim autorin e këtij memorandumi, por i drejtohet Benjamin Disraelit. Është kongresi i Berlinit, disa ditë, 13 qershor 1878, shqiptarët, banorët e Shkodrës, nuk e dim cili është autori apo grupi i autorëve, realisht asnjëri nuk e ka gjetur, shkruajnë këtë memorandum duke u drejtuar këtij personalitetit madh që kishte për zëmër Shqipërinë dhe shqiptarët. Aktualiteti i këtij memorandumi, unë mendoj që nga 1878 po kalojmë, po vim 2 sheku i gati, jemi përsëri ndoshta në vend numëro. Nganjëherë ke atë frikën që nuk bëm asnjëherë përpara, apo thjesht bënim një hap dhe ktheheshim mbrapa. Pse po ja them këtë? Sepse jemi në momente nganjëherë që të trishta, duke menduar që kërkesat e shqiptarëve të 1878-s janë po ato që janë të 2020-s. Memorandumi është aq i bukur dhe unë më ka ardhur shumë keq historianët, por nuk kanë pasur mundësi, do të thoja, se para 90-s dihet që çdo dokument i botuar duhet ishte në kuadratin partjak. Do të thotë fragmente të tëra dokumentesh, emrat nuk diskutohesh, i hiqeshin, por hiqeshin dhe pasazhet tëra dhe ti nuk e kuptoje më ku ishte ideja apo përmbajtja një dokumenti të dhënë. Unë nuk do t'ju mërzis t'ja lexoja, megjithëse do të kisha shumë dëshirë t'ja lexoja, por ju premtoj që duhet ta votojmë të plotë dhe me Malin folëm. Disa pasazhe. Fuqitë europiane nuk mund të sankcionojnë një padrejtësi kaq të madhe, do të thotë ta ndajnë territorit shqiptare apo mos ja njohin autonominë apo ndarjen nga perandoria. Një padrejtësi kaq të madhe dhe ato nuk duhet të bëjnë një gjë të tillë, nëse nuk duan të lejojnë që botës t'i qëndrojë për herë mbi kokë kërcënimi një lufte shkatrimtare, që do të përfshijë në fund të gjithë kombet në një ndeshje të pashmangshme. Lufta erdhi e para, botërorja, po erdhi dhe e dyta. Shpresojmë kur mos vijë e treta. Tani paqja nuk mund të jetë e qëndrueshme. As rendi nuk mund të vazhdojë gjatë dhe as qytetërimi nuk është i mundshëm në lindje, nëse nga shpërbërja e perandorisë osmane nuk do të ringjallen të riformuara kombet që e përbëjnë atë. Që popullsi slave të formojnë një ose më shumë shtete autonome është e drejtë dhe është një politikë e mirë, por është gjithashtu e drejtë që të gjithë grekët të bashkohen si një komb i vetëm dhe që shqiptarëve t'u kthehet, t'u konfirmohet dhe t'u njetë pavarësia e tyre. Njëra prej paragrafeve që unë zgjodha në këtë memorandum të gjatë është një tjetër ku ata shkodran të mençur të asaj kohe thonë: Nëse dëshirohet të respektohet me Shqipërinë parimi i integritetit të perandorisë osmane, ky parim nuk do të dhunohej me njohjen e autonomisë shqiptare. Ne gjithmonë jemi gjykuar padrejtësisht, thon ata. Dhe fundit, shqiptarët kërkojnë vetëm një gjë nga fuqitë e mëdha. Nuk duam të jemi turq, nuk duam të jemi slav, e vetmja gjë që neve kërkojmë është të jemi shqiptarë dhe vetëm shqiptarë. Një kërkesë mos e legjitime, por që fatkeqësisht nuk është se u mor shumë parasysh. Tekstualisht është e thënë kështu: ne nuk jemi dhe nuk dëshirojmë të jemi turq. Kështu do t'i kundërvihemi me gjithë forcat tona, kujdo që do dëshironte të na bënte slav, austriak apo grek. Ne dëshirojmë të jemi vetëm dhe thjesht shqiptarë. Shqiptarët janë e vetmja barierë ndaj depërtimit slav në Europë. Një fjali paksa e çuditshme për 1878-ën, por vizioni atyre që e shkruajtën dhe kërkuan të drejtat e shqiptarëve në Kongresin e Berlinit, ku dhe filloi, po themi, kalvari i ndarjes të territoreve shqiptare, sot në këtë ditë të shënuar të Gjergj Kastriotit, atij që arriti t'i bashkonte të gjithë krerët shqiptar, në një votim ndoshta jashtëzakonisht demokratik në kuvendin e Lezhës, Benjamin Disraeli na mblodhi sot dhe fal
zotit Mal dhe mikpritses të jashtëzakonshme, zonjës Drita Ivanaj. Unë ju falenderoj që më dëgjuat. Këtu në salë kemi, ka majtë shumë detyra, unë do t'i them të fundit që ka të është, që është kështu, honorable, presidentin e Këshillit Ambasadorëve Shqiptarë, zoni Besnik Mustafaj. Në fakt, vetëm falenderime kam. Unë nuk e dija se ekziston Fondacioni Ivanaj para se të më fliste Mali dhe nuk e përftyroja të ishte kaq i bukur, kaq i përshtatshëm për qëllimet për cilat është ngritur dhe unë besoj se pasardhësit e vëllezërve Ivanaj i kanë larë një borxh në parve tyre, qoftë Martinit, qoftë Mirash Ivanajt, dhe gjithë ne, pastaj gjithë shqiptarët e sotëm dhe ata të nesërm, duhet të vazhdojmë të mbajmë lartë emrin e tyre, lavdia e tyre vetëm shtohet me çfarë bën tani Fondacioni Ivanaj. Faleminderit zonja Ivanaj dhe unë them se do të jem shumë shpesh këtu. E dyta, për librin e Benjamin Disraelit, unë s'kam që them më shumë se sa e tha Mali, por unë dua të përgëzoj ambasador Berishën për këtë punë, e cila nuk është e vetmja, nuk është as e para dhe as e fundit, shpresoj unë në këtë lloj. Tha një fjali këtu, Mal Berisha, tha si çdo ambasador kur shkon në një vend që kërkon gjurmët e paraardhësve të vetë, të shqiptarëve ose urat lidhëse të atij kombi ku është i akredituar me kombin prej nga Vjen. Në fakt sot ka shumë pak ambasador që e bëjnë këtë. Por Mal Berisha është ambasador i shkollës Fajkonic, i cili ka bërë të njëjtën gjë për masa shumë më të mëdha sepse edhe kohë ka pas më shumë në Shtetet e Bashkuara ku ka qenë ambasador. Por është shumë mirë që kjo lloj përvoje të shtrihet dhe tek ambasadorët e rinj dhe të kuptohet se vetëm të ndihmon kjo lloj pune që ka bërë Mali duke gjurmuar tekste të botuara apo edhe nëpër arkiva, por që tregojnë për vëmendjen që kanë treguar personalitetet ndryshme gjatë historisë, në rastin konkret britanik ndaj Shqipërisë, vetëm të ndihmojnë ta bësh më mirë punën sot. Tregojnë një rast për Fajkonicën kur shkoi tek ministri i jashtëm, sekretari i jashtëm britanik për t'i kërkuar mbështetje për pavarësinë e Shqipërisë dhe në vend që t'i mbante një fjalim për se kush është Shqipëria, ai ul në piano dhe luajti një pjesë të një gjyshi të atij që kishte qenë një kompozitor krejtësisht mesatar, por Konica e kishte gjetë dhe ishte në gjendje ta luante në piano, duke i dhënë kështu të zotit shtëpisë të kuptoj shumë. Pra, unë besoj se Fondacioni Ivanaj me punën që po bën shton tek ne ndjenjen e krenarisë jo vetëm për vëllezërit Ivanaj dhe posaçërisht për ministrin e arsimit Marash Ivanaj. Unë jam më shumë fans dhe njohës dhe adhurues i Marash Ivanajt për shumë arsye, edhe sepse historinë e Martin Ivanajt e njoh shumë pak dhe njoh sidomos për mbështetjen që i ka dhënë të vllajt, po jo më shumë se kaq, por nuk dua ta nënvlerësoj. Pra, shton krenarin ton për Ivanajt dhe na shërben. Kjo është lavdia e vërtetë, është ajo që u shërben brezave pasardhës, jo thjesht vanitetit folklorik. Dhe së fundi, kjo që dëgjuam sot lidhur me një vepër që unë shpresoj se do ta lexoni të gjithë,
flas për librin e Disraelit mbi Skënderbeun. Më kujton një nga bisedat që kam pas me Bernard Kushnerin, i cili më ka thënë një gjë. Tha, ekziston, tha, sindromi Shqipëri. Shqipërinë, tha, ose e do shumë ose e urren shumë, por indiferent nuk të le. I thash përderisa e thot një doktor, unë se është mjek Bernard Kushner në formimin e tij, thash përderisa e thot një doktor, unë e marr seriozisht. Pra, ne po të kërkojmë do gjejmë edhe plot tjerë që na kanë shah, nuk duhet të kompleksohemi. Por e mira është të gjejmë sa më shumë dhe t'i bëjmë të njohur në të gjitha mënyrat ata që kanë folë mirë për ne, sepse sidomos popujt e vegjël kanë nevojë të dëgjojnë kur lavdrohen cilësitë e tyre nga të tjerë, kanë nevojë për një pasqyrë më shumë se sa popujt e mëdhenj. Dhe kjo pasqyrë kur është pozitive të shton besimin në vete dhe të bën me u ndje më i sigurt për të sotmen dhe për të ardhmen. Pra faleminderit Mal për gjithë të punë. Më falni. Së pari më lejoni të falenderoj zotin Mal Berisha për event kaq të rëndësishëm. Një falenderim i veçantë për zonjën Drita Ivanaj, e cila ka ripërtrir trashëgimin shumë të pasur patriotike të trashëgimtarëve të saj, të prindërve të saj. Është vërtet një ngjarje shumë e rëndësishme që ne të përkujtojmë dhe të shpalosim ato vlera që kombi shqiptar i ka patur dhe i ka. Zoti Mal Berisha, ambasador Mal Berisha, e ka nisë që herët veprimtarinë e tij për ta njohur publikun shqiptar me veprat e mëdha patriotike të autorëve të shumë të huaj. E ka nisur me autorën Stickney, me librin Shqipëria në çështjet europiane në 1912-24 që në vitin 1998, dhe ka vazhduar hap pas hapi për të na sjellë ne vepra, botime të huaja që kanë të bëjnë me Shqipërinë, me shqiptarët, me interesat tona, me trashëgimin ton, me kulturën tonë, dhe kjo është ajo që do të doja të bënte çdo ambasador, çdo diplomat, çdo historian, çdo personalitet dhe intelektual i këtij vendi. Nëse do të kishim disa, dhjetra, jo qindra, njerëz të përkushtuar si zoti Berisha, në këtë fushë unë besoj që do të ndryshonte edhe mentaliteti, edhe mendimi, edhe kultura jonë, edhe raportet tona me ato çfarë historian, krijues, politikan, diplomat në botë kanë shkruar për vendin tonë, për personalitetet shqiptare. Për Skënderbeun janë shkruar mbi 1000 vepra. Vepra artistike, vepra historike, vepra letrare, opera, drama dhe vepra të tjera nga kryesisht ose shumica dërmuese nga autor të huaj. Ne shqiptarët kemi shkruar pak. Kam jetuar afërsisht 8 vite në Gjermani. Kam punuar në arkiva, në universitete, në institute, çdo vit, me muaj të tërë. Kam gjetur në raftet e bibliotekave të këtyre universiteteve, arkivave dhe instituteve me qindra libra të autorëve serb kundër shqiptarëve dhe kulturës shqiptare. Nuk kam gjetur thujse, përveç Ismail Kadaresi vepra letrare, asnjë libër të një autori shqiptar në këto, sigurisht mund të ketë në të tjera ku unë s'kam qenë, por në këto vende ku pash dhe lexova. Kam marrë pjesë aso kohë duke qenë emigrant atje në një promovim të një libri të zotit Mustafaj, dhe u krenova me atë pjesëmarrje dhe me atë organizim, sepse një shqiptar, atëherë ministri i jashtëm, po promovonte në
esen një libër letrar të tij. Por ndjeheshim, si çdo shqiptar edhe unë, ndjehesha shumë i fyer, shumë i dëshpëruar që në raftet e bibliotekave dhe librarive europiane nuk ka autor shqiptar të cilët evokojnë historinë e Shqipërisë. Nga kjo më rezultonte dhe ajo çfarë Bismarck u ka thënë shqiptarëve. E shikoni këtë raftin këtu ka libra të autorëve serb për kundër shqiptarëve. Plotësojeni këtë pjesën tjetër me libra të autorëve shqiptarë për Shqipërinë dhe pastaj hajde të bisedojmë për pavarësinë dhe lirinë e shqiptarëve. Kjo do të thotë që ne duhet punojmë shumë të evidentojmë vlerat e kombit tonë. Atë që bën Mal Berisha, duhet ta bëjmë të gjithë ne tjerët. Kush ka mundësi, kush ka aftësi. Atë që bën zonja Drita Ivanaj me këto organizime, sikur t'i bënin një tuzin njerëzish të tjerë, jam i sigurt që do të ishim ndryshe. Pikërisht se nuk realizohen këto detyrime patriotike, do të thosha, ne shqiptarët vuajmë, si thuash, ndëshkimin ton të vetë. Ndëshkimin tonin. Ky ndëshkim po na ndjek hap pas hapi. Ato që tha zonja Nevila, profesoresh Nevila, janë më së të vërteta. Problemet e vitit 1878 i kemi sot në vitin 2020, pikërisht sepse ne nuk jemi të zotët të bëjmë vetëm. Këto që po bëhen sot këtu, ky promovim, këto që u thanë këtu, është një gur në atë mundësi që na jepet për të bërë vetëm. Faleminderit shumë, faleminderit zoti Mali, faleminderit zonja Drita. Well, let me just say that I'm very happy that you all enjoyed, I'm sure, what you have heard tonight. You are welcome to come back anytime. By the way, I want to make just a prediction of some sort. If I heard correctly, and I'm not very fluent in Albanian, for which I apologize, I would like to say that obviously the works of Mirash Ivanaj is well known because he was exposed to the public and to everything else. I know better to the work of Mirash Ivanaj. But Martin Ivanaj, who was my father, was also a very prolific writer in his own business, behind closed doors, because he was a lawyer, head of the Court of Cassation, etc. And therefore, I have documents galore to be published about him, including his thesis at the University of Rome in 1921. Nga aq sa kuptova nga shqipja që kuptoj pak, u fol për Mirash Ivanajin dhe për faktin që ai është më i njohur për punën dhe veprën e tij, dhe kjo vjen për faktin sepse ai ishte një personazh publik në Shqipëri, ministër i arsimit, ndërsa Martin Ivanaj, babai, ka qenë një jo vetëm një jurist, gjyqtar, por ka shkruar dokumenta pafund që kanë të bëjnë me ligjet dhe duke përfshirë dhe tezën e tij të vitit 1921, por që zonja Drita disponon dokumenta pafund të shkruara nga Martin Ivanaj, të cilat duhet janë për tu publikuar dhe për tu botuar që t'i njohin të gjithë në Shqipëri, sepse ai ka qenë shkruante, si më thënë, në backstage, nuk ishte personazh publik i njohur. So I hope that one day we can really read about what my father thought or what he did during his lifetime, which was a time when there were no specialties at all in the field of jurisprudence. He took care of laws of penal laws, civil cases, agricultural laws,
in addition to counteracting judicials judgments made by other judges at the time. And I've learned while I'm here, in order to do all of this, I've learned that a lot of this documentation could be really helpful to Albanian students of jurisprudence and lawyers who do not have references to the past of what has happened in Albania. Shpresoj që në një të ardhme të afërt të kemi mundësi të gjithë që të lexojmë, të kemi në dorë disa nga shkrimet e Martini Vanajt, të cilat në ato kohë nuk ka pasur shumë specialitete, por ai ka qenë një ndër njerëzit që mbulonte të gjitha fushat e ligjit, si ato penale, civile, të bujqësore, tregtare e tjerë. Dhe besoj që dhe kam dëgjuar që shumë nga këto dokumenta të shkruara që kanë të bëjnë me gjykime të kohës dhe mendime të kundërta në gjykimet e kohës mund t'i vlejnë shumë studentëve të jurisprudencës së tanishme. So from what you see on the banner of the Vanai Foundation that has three main areas of activities, one of publishing we have not even started about. I hope we can, and soon, in order to be able to produce something that can be useful, because this is another aim of the foundation, to be useful to the young people in learning about the past, because without the past, you cannot create the future. Pra nga tre drejtimet ose piksunimet kryesore që ka Fondacioni Ivanaj, që duken edhe në banerin këtu, ai drejtim që ka të bëjë me publikimet, është një drejtim që akoma nuk e kemi filluar, por shpresoj që do të fillojmë në të ardhmen, sepse këto dokumenta historike duhet të publikohen, duhet të bëhen të ditura, sepse pa ditur të shkuarën nuk mund të vazhdojmë në të ardhmen. Good evening to you all, and just one request, please. Do not block the aisle who wants to leave early or whatever. So you are welcome to take pictures or do whatever you want, but and I hope to see you soon again, hopefully, in these premises with Mr. Mal Berisha or without him, with somebody else, whatever we do. We are here. Please look at our website, and we will see calendars of our activities as we go along. Have a good evening. Ju uroj një mbrëmje të këndshme të gjithëve, ju uroj dhe shpresoj që të shihemi përsëri në aktivitete të tjera. Mund të na ndiqni në faqen tonë, jo vetëm në social media, por edhe në website-in tonë ku postojmë aktivitete të ndryshme.